në demokraci. Si që dim, njerëzit kanë dhejt me hapë parti. Qëfar të lej partia? Qështë të kujtojnë? Demokristiane, po kanë dhejt me përsi krishtinizmi, me islam. Po qdo të lej partije kanë dhejt njerëz me qërë. Qëfar të kujtojnë? Qëtanit me qërë? Qëfar të me qërë? Kanë dhejt me nëzirë ata njerëzë dhe kjo vjen dhejt prapë me ligjin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk guxon besimtari me marë pjesë në ta zgjedhje. Nuk guxon besimtari me konë komision zgjedhor, me shiquata. As nuk guxon me konë as në SBE, me i kontrolu ata se a i vjedhen apo nuk i vjedhen. Në as një rast, muslimani nuk guxon. Dhe nuk themi si kur disa njerëz që thojnë, në kohën e sotit se muslimani duhet me marë masovikisht pjesë në të punë, që mos të bëhat manipulim me votën e vetë, e kujt diçka dhe kujt diçka prej sendeve, nga se thash, kjo vendesh është punë e madhe nëse njëri o bërë pjesë atë, dhe më shku mja dhonë dikujna prej partive këtë drejt. Mos u mashtrat, nga se ata kanë rëshit vetë dhe dhejnë me të rëshit edhe ti bashkë. Ata kanë hije. Dhe kjo është tradita e shejtanave. Kjo është kuptimi shejtan. Shejtan se të bëhë të bëhë të mbrime. Pra pije, të flokë, me tesha, njerë, likuar me mish, të i gjinjani. Mirë po ai njerë i cili janë shejtan, ka me rakë dhe tjertë me marë rrugën e vetë. Kështu janë shejtan. Dhe kjo e iblis. Mas gabimit parë që i ka po me njerë, dytin e ka po që ka thonë, lutje. Lutje me jetuë, ndoshta me miliona vjetë, prej kur është krimi i botës. Krimi i Ademit alayhisalam. Prej asaj kohe lip me i deviju njerëz. Edhe ka njerëz nuk kanë më rast me hinxhenë vetë, edhe juve të një që hinxhenë. Ketë bashkë me hinxhenë. Muslimani duhet me ndëgju Allah, dhe pe Ameri sallallahu alaihi sallam, ka që Allah njerëzit ndrojës, edhe one që si foli këtu, ndrojë nëjësë, shkoj që dresajnë unë e bona. Nuk duhet me ndjek as Rajepin, as Filanin, as Allahin për njerëzma, duhet me ndjek Allah në pe Ameri sallallahu alaihi sallam. Ajë njerë Allah, i cili hinna të ujra, dhe Allahi nuk e ka qasja në la ilaha illallah. As nuk mund të me usharu për la ilaha illallah njerëzë. Këna tanë, se fjala la ilaha illallah ka kuptimin, la ma'buda bi haqqin illallah, nuk i takon adhurimi me haqë vetëm se Allah. Këtu i takon pak adhurimi njerëzët, në punë në gjithimit. Qëtu ja, diçka tjetër dhe kështu me rratë prej seneve, dhe nuk ka kundësi njëri o me shprej të uhidin dhe njësimin Allah, që është dëfira e gjithë pejgamberve, nga nuk një alej se ato se ndërë të pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. A njerë si hinë atë ujra, pa tjetër ka me dëru këtë punë, a muslimani që ka iman pak. Grinë, pak, pas iman në zëmërën e vetë, nuk ka mundësi me ndetë atë. Nga se një musliman që jetër në Filipinë, në Havajnë e tjetojë, në Granadë ku dojnë e tjetojë, po më dhime të vëllaj e musliman. Amerikani e musliman, i zi, vëllaj e musliman. A shqiptari katolik, po unë kukushiqës është. Nga se është njerë që i ban kufar Allahot, gjëllëvala. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين